Unë e shes mi pas 1000 dele, 2000 Hajde. Meshe, unë e shes, nuk e kam problem. Jeve s'ki pare, ti sa shes unë e dashin. Një dele, sa është parafërsisht, a mundet me sa litra mi qitë një dele, një litër, diçka? Sa Kjo shkon po, se nuk e di sa. Mesatarja, Mesatarja. tash pranverë tu kanë tomël Po, shumë. okej. Se tash është vjeshta, kuptohet, tetori tash, po këto kanë tomël edhe në këtë vakt, është, kjo është se e bën e veçantë. Okej. Se janë këtu lloj dha tjera, nuk kanë as pranverë tomël me rriti kinq. Po. Krejt dha si rritin kingjat ta përmert, i rritin me dreth, me krume, me ballgor, se Jo nuk rritet beo. kingji. Këto s'ki nevojë, se kjo është, kjo i ka 2 litra tomël, duhet me e mjel. E une kam tomël e kos, çdo muaj i kam këtu. Kena mi pa edhe masë ne kena më shku Po, me ajo pa edhe pjesa, kosin. po, si vjen, po, vjen në përfundim. E për qenin rënë me dele, a? Po, qeti ka mund e s'rritë delet kur rrën plejnë në shtëpi teme. Okej. Delet i rujnë. A e po ve atje ku kem, që ti në Po. Troishta, që aty rrinë qetë. Që nuk i lidhi qetë, kur në shut janë. Katër qenë janë 12 ditë vogël, edhe mirën. Për shta kjo është edhe qeti Që ka po dojnë, veçan. Po, po, hade, që po po. vinë, hajde. Hade që kemi. Emna që ju kinë gjitë, Po i problem kanë ju gali, gjitë. i kanë zhut, i kanë emna. Po, a? Po tash i kanë do emna pak si të njerëzve, s'bën mi përmend. Hajde ka zëma në një, cënë e ka Shaban. Ja, s'ka këtu asishme. Ja. Do është me e cek edhe çmimin e tregut. Kum dëgju se e ki rrit pak tregun, a? Po, tregin e kum rrit, e kohën e mrame kum rrit shumë, se me të vërtet kanë bëhe hegare shumë. Po, apet nuk është rrit, se krejt janë rrit e malli. Po. Po, këto kum bo për mos me bëhe hegare me fermer, e kum rrit pak tregin, se një me tregi u kon shumë poshtë. Okej. 100 euro i delme, 120 euro një delme, një me u kon pak poshtërsi edhe për qëvaj. Sa pesha ti një dele? Sa, Unë e shes mi pas 1000 dele, 2000 Hajde. meshe, unë e shes, nuk e kam problem. Jeve s'ki pare, ti sa shes unë e dashin. Qysh e dhe? Duhet me pas marakin. Marokin. Se pare kanë njerëzit boll, po marokin, në këto problemi se s'kan hallë. Ku është sekreti yt mi mojë të dele me ton këtë energji të Sekretin mirë? se kallzoni, veç jau kallzoj Ah, do okej. pjesë, jau kallzoj do pjesë, po në sekretin se kallzoj kohë, se ku ta kallzoj sekretin. Atë që ka murë Po, vesh me një fjalë. nuk moj dhan, edhe duhet me majt sekretin xhep për veti. Unë e kret, qyre. Qyre ku unë që i dashi ma, Cilo dashi? qyre që i që ty. Po. Që si dashi krejt Kosovë, si një ram. Okej. Që si dashi, që si race, nëse gjonë. Po s'vi që unë ku e kum shit. Po. Si e kum shit unë, mund është me gjithë, se ka marrë të unë. Se këtu njerëzit, a di sa i vej nati me blet direkt mollin të unë. Ekstrem i vje ma, i vej nati. Pse? E ata shkojnë këqynë ku kum shit unë, e shkojnë e prekin në prato pikat, e shkojnë e prekin, e këtu i vej nati direkt marrë dhe marrë. Kanë personale edhe kjo është një farë O, çfarë nati kanë si këtu? showbizi. Po, kanë shumë kanë një nati. Shumë kanë një nati Ajo xhelozi. bën qethjen? Po, qethin ja u bojmë që atëherë ka qeshori. Okej, edhe ajo proces interesant, a? Po, shumë interesant është. Mundëm atëherë ka qeshori, ku vjen e pjesë, mundëm qeta dhe më konë mediat mi pa, janë qethtarët, vinë, është ajo, atmosfera është e mirë, prehet kingji bëhet i drek krejt me tradita të vjetra, i qethim 10, bëhen 10 qethtar, 70. Po tash edhe ato kanë nisë me u, edhe ajo traditë kanë nisë me u, nuk po dal më ku është. Edhe 10 kanë nisë tash se këtu është problem se shteti nuk na mon neve. Nuk na mon. Se une me i pas kingjat e shitun, s'ka nevojë me shit një ka një. Sa e shes 200 e shes 150. Po e shes se përpara që një trio, përpara kooperativa i merke në Kosovë. Po. Vike me kamion, sa i kimi shit, vike në prill, edhe jepshim krejt. Shkojshin mu shit, i merrshe parët me lastik, edhe nuk Parët e me ki pas. lastik. Po.